Ah, më Shqipni e mira Shqipni, kusht ka qyt me kryen hy, ti ke pasken një zonjë rand, burat e dheut të thirnin nan, për shfar bura e ka pas fjallën atë gjelfishta, për shfar bura e ka pas fjallën atë gjelfishta, për shfar bura e ka pas fjallën atë gjelfishta, bura digniteti besoj, si ata që i gjenë letërsi, jo nga këta modernët e sotëm, që qorapet Armani i blejnë të reja, për të mbuluar thonjë të këmbëve të vrara, për nga origjina e punës që vinë në kohë para viteve 90.